Bora Zemani her pas here publikon fotografi me djalin e saj Arbori. Moderatorja shqiptare për momentin është një nga emrat më të përfolur dhe më të ndjekur në Shqipëri dhe jo vetëm. Krej kjo fale emisionit të saj për putën që po e moderon tashe sa muaj. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Bora vlerësohet për komunikimin e rrjedhshëm, saktësinë dhe sigurisht bukurinë që ka. Ajo është nën e lumtur e një djali, dhe ndjenja që ka për të voglin e saj, ajo nuk nguron t'i ndaj me të tjerë. Së fundmi ajo ka publikuar disa fotografi, ku shihet duke shijuar momente argëtimi me Arborin. Nga ato pas ditët që të zgjasin jetën e të mbushin shpirtin, ka shkruar moderatorja.